Dashur qytetar, në këtë ditë të nxehtë, jam të fundit e korrikut, siç është bërë traditë, në fund seancave të verës, e në fund seancave të dimrit, bën edhe pazaret më të ndyra kurrizin tuaj. I tillë është dhe pazari i konkluduar natën e mbrëmshme dhe që sot pret të marrë votat e përbashkëta të dy palëve që në fakt janë një parti. Se çfarë i bashkon, do t'i kthehem për pak. Po së pari duhet ta them qartë për gjithë secilin prej jush se sot në këtë moment që flasim, listat janë 100% hapura. Janë të hapura për arsyen e thjeshtë sepse kështu ka urdhëruar gjykata kushtetuese. Ka urdhëruar gjykata kushtetuese që kandidati që merr më shumë vota nga qytetarët të jetë përfaqësuesi i qytetarëve në kuvendin e Shqipërisë, sigurisht duke respektuar kuotat gjinore. Pra, edhe këtë moment që flasim, me vendim gjykatës kushtetuese, listat janë 100% të hapura. Pazari i mbrëmshëm që pret vulën e sotme është mbyllja këtyre listave. Jo thjesht rimbyllja, si pas paktit famkeq të 2008-s. Kyçja e këtyre listave. Dua po kështu të jemi qartë se pse shprehem kështu. Me sistemin e kaluar të 2021-shit, me votat e parlamentit kërpëratës, ndonëse opozita insistoi për lista 100% të hapura, u votua për lista gjysëm të hapura, por edhe në ato lista, dikush që thyen të hersin, mund të zgjidhej. Tani, ustalaret e pazarit djeshëm e të sotëm kanë bërë diçka tjetër. E kanë darë listën në dy klasa, business class për vetën e tyre dhe karroc për tjerët. Në business class do të thotë që futen kandidat të cilët i vendos kryetari partisë dhe cilët nuk kanë nevojë për votim. Nuk votohen. Që do të thotë nëse një kandidat në pjesën tjetër të listës që është e hapur votohet dhe merë 5.000, 10.000, 15.000, 20.000, 100.000 vota, por lista e partisë së ti nuk arrin dot për te listës mbyllur, ajo mbetet jashtë parlamentit, ajo mbetet jashtë parlamentit. Dhe në parlament hynë kamikazët e kryetarit. Prandaj është një listë dopjo e kyçur edhe në krahasim me atë që hodhi poshtë gjykata kushtetuese. Tani të vim të motivet. Motivet që i bëjnë këto dy palë një parti. Nuk janë parat, si shta një parafolës. Nuk janë parat. Janë provat, si shta një parafolëse. Janë provat që ju duhen kryetarve të ti teatri të ullët, provat që ju duhen për një motiv edhe mbi të. Motivi kryesor i kësaj që pëndodhë është frika. Frika. Frika rrëth parë e kryeministrit. Frika e kryeministrit, i cili, në momentin që flasim, ka disa çështje të hapura në hetim penal, ku bota mbar e jo më Shqipëria e di përfshirjen e tij me zë dhe me figur, nga aferat korruptive, si ajo inceneratorve, të korruptimi i zyrtarit lartë inteligjencës amerikane, si ajo McGonagall, të përfshirja ti në konsensionet tjera korruptive të cilat pohetojnë. Dhe mekanizmi që kryeministri ka zgjedhur për të kundërvën frikës janë kamikazët. I duhen kamikaz. Kamikaz si Sajmir Tahiri, Saje Qorri, që ndonë së fut në burg, nuk gudzoj të tregonte se sa nga parate kanabisit me cilin buloj Shqiprin jep të Edi Ramës, sepse do të mbaj parate veta. Kamikaz si Arben Ametaj, që kërcënojnë se do të thonë të vërtetat, por deri diku se pjesën tjetër i kanë garanci për jetën, e patë që i ka zgurdëluar sytë. Kamikaz si Arjon Veliaj, që pasi cicerojnë për ta kërcënuar, kthehen përsëri në xhepin e tij.
kamikaz të tillë i duhen Edi Ramës në parlamentin e ardhshëm, ndaj e mbyll listën për të caktuar kamikaz të radhës. Ata pra që japin prova, se është një nga paraforcët e partisë ti. Po pala tjetër është nënshtruar tekave të një njeriu që hallin e vet personal e bëri hallin e Partisë Demokratike, të opozitës dhe gjithë Shqipërisë. I është nështruar tekave një njeriu që për hallin e ti personal bëri pazarin me Edi Ramën, provat e cilit i pam njëri pas tjetrit dhe kjo është prova fundit. Pazar pasojt e cilit shqiptarët dhe demokratët i shojnë. I pan me 14 maj 2023, kur i dorëzoi 90% bashkive Edi Ramës. 90% bashkive, Shkodrën, Tropojën, Kuksin, u kap Safeti e humbi dhe më thellë Kuksin. Pazar që vazhdoi nga kjo sall me votën për të liruar të korruptuarit Edi Ramës. Njerëzit që u kapën nga drejtësia dhe u dënuan për vjedhjen e tendera, për vjedhjen e votave të Partisë Demokratike, shkuan në burg të korruptuarit Edi Ramës. Disa tjerë ndiqeshin penalisht nga spaku, por u liruan jo vetëm me votat e Edi Ramës, por edhe me votat e këtyre. Gënyen, derisa nga kjo foltore, Altin Dumani dha numrin që këta e fshihnin në pazar dhe bashkëpunim me njëri tjetrin. 117 korruptuar të Edi Ramës të liruar nga votat e pazarit për bashkët. Vazhdoj me presionin kriminalo oligarkiko-politik ndaj gjykatës apelit, në vendimi pa çavure që e ka parë gjithë Shqipëria, ndaj cilit sigurisht është bërë rekursi e do të ndiqet hap pas hapi. Dhe sot mbyllet për këtë sezon me pazarin për listat e mbyllura. Frika e Edi Ramës dhe Sali Berishës, e kryeministit dhe ish kryeministit, i detyron të ndërtojnë skalione njerëzish të bindur, që i thonë dorës këmbë, të bardhës zezë e zezës së bardhë. Dhe këta njerëz janë qartë prototipet që përmenda më sipër, të tjerët i kemi këtu në sallë, në anën tjetër janë ata që fillimisht për interesat e tekat e një njeriu i ranë me shkel interesave demokratëve që përfaqësonin, dhe një pjesë tjetër që ushqen iluzionin e mirë se mundet që ditën tjenë me Saliun, e natën me Spakun, e prapë se prapë tjenë në listën e sigurt Saliut. Këto pazare të yshtura nga frika kanë në thelb edhe dërmën ndaj demokracisë shqiptare, shitjen pa filluar të ndeshjes, shitjen pa filluar sa i takon këtyre dyve të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Është qartë për këdo që ka sa do pak përvojë politike, që me formulën e dakordsuar dje dhe që pritet të votohet sot nga pazargjinët, pushteti i dorëzohet edhe për 4 vite Edi Ramës. Në këmbim të favoreve të përbashkëta, në këmbim të investimit më të madh që kanë nisur dhe duan të bëjnë së bashku, në këmbim të goditjes me çdo kusht dhe çdo mjet të shkaktarit frikës, që është pandëshkushmëria, të instrumentit të pandëshkushmërisë, që është struktura e posaçme antikorrupsion. Ndaj akti fundit i këtij pazari do të luhet në sesionin e fundit të kësaj legjislature të turpshme dhe për të harruar. Do të luhet me aktet që do ndërmerren kundër Spakut, si garancia për bashkët që lidh kryeministrin dhe ish kryeministrin, si prova më e pastër se ky parlament duhet të shpërbëhet jo thjesht për shkak të përfundimit dhe ezaurimit të afatit vet, dhe të mandatit vet, por duhet të shpërbëhet si përfaqësuesi më famkeq në këto 34 vite të vështira i fenomenit të politikanëve që për interesat e tyre i kundërvijen interesave të shqiptarëve. Pa diskutim që ky nuk është akti fundit për shqiptarët, ky nuk është momenti i triumfit të keqes, është një moment i keq, por triumfi do t'i takoj qytetarëve, do t'i takoj demokracisë.
Faleminderit. Po zotë gjini.